Atëherë ju falenderoj nga zemra e gjithëve. Plaga ime është dhe juja. Kam kërkuar që ditën e parë drejtësi dhe vetëm drejtësi. Sot erdha të dëgjoj, të shikoj nësi ball për ball çfarë do thot drejtësia. Mendoj që tragedi të tilla të mos përjetoj as një familje. Mendoj që asnjë zemër nane të mos plagoset. Asnjë zemër vajze dhe djali të mos vritet në një mënyrë makabre si puna djalit tim. Për sot kaq, kemi kohë që edhe do flasim. Ju faleminderit.